pakmat larkta, po kur balafaqohen me sy në sy, bëhen goxha dhimbshme. Të frikshme, mënyra se si kanë kriju pushtet, po nuk jemi për shtet mbrapa shtetit dhe nuk jemi se gjyqësori dhe sistemi prokurorial. Kur kom pas mundësi, edhe kur kemi pas mundësi si komision, kemi dalë mbrojtje fjalës lirë dhe ta tani se çka mundi na me bëma më shumë si komision, si deputet. Kisha kërku pranin tuaj, gjithashtu zoti Dane Koruga që gjithashtu kanë aktivitet të tyre të organizuar për ditën e sotme, por megjithatë ka ndonjë edhe ndodhet. Mos e këshyrën krejt dokumentet relevante cilat zbatohen përsa i përket lirisë shprejes, atëherë del që edhe të nanë Kosovë, këto dokumente i kemi akceptu me kushtetute dhe realisht nuk kemi të lashe. Liria shprejes garantohet. E drejta edhe për mu informu edhe për me informu është e drejt që e kemi të shkru me në letër. Qysh po zbatohet kjo në praktik, është një diçka që ma vërtet mujë me diskutu gjatë edhe mujë me përdorë shambuj shumë konkret se si kjo e drejtë cenohet në vazhdimësi gjatë ushtrimit profesionit të gazetarit. Pa dosht me përfshin këtë pjesë debatin e fundit që marrë shpejt përshkak se u tërhek Ministria Drejtësisë prej një iniciative për me kriminalizu prapë shpifjen edhe për me i botë pa barabartë qytetartë edhe politikantë në raport me ligjin, sepse u tentu që shpifja ndaj presidentit, kryeministrit e kryetarit të parlamentit të kriminalizohet dhe ata që shpifja ndaj tyre të shkojnë në burg, ndërsa ata që shpifja ndaj meje të paditën në gjykatë civile dhe të marrin dënime me gjobë. Por është shqetësim shumë më i madh në përgjithësi në punën e gazetarëve, që unë tashim të e pa, të e ndje në momente në rastet të caktume, është keqpërdorimi i pozitës nga bardhës të funksioneve gjyqësore dhe prokuroriale dhe në polici. Ekziston një rrjet i njerëzve që sot për sot po që se prekën në çfarë dhe forme e shëndrojnë në armitësi cilin dhe raport që bëhet nga mediat, nga gazetarët, për me u bëhet persekutim i skajshëm i gazetarëve. Është te e shqetësuse mënyra se si veprojnë këta zyrtarë, duke e keqëpërdor në çdo cep se cilën mundësi ligjore që e kanë, në mënyrë që me e friksu, në mënyrë që me e shantazhu gazetarë. Problemi më i madhi që unë e shoh është përpjekja e politikës për me ngulfat mediat edhe njerëzit që kanë mendime tjera, që guxojnë me thonë ato që mendojnë publikisht në media, në rrjetet sociale, kudo qoftë. Është interesant me theksu që gjithmonë në për tilla konferenca, do të thonë, diskutohet çështja se deri ku shkojnë lirit e shpresës dhe sa konsiderohet si e lirë fjala në vendin tonë. Nuk e di nga njerë dhe mendoj, do të thonë, është kjo racionali si mendim, apo nëse duhet me besu 100% duhet pak më shqetsu. Thonë, është qatë shumë ka kërcënime. Na i ndëgjojnë, na i marëm statistikat, si kur jo prej media, por kër i ndëgjojnë me prezencë fizike, du më thonë, atëherë është diçka që duhet më shqetsu pak ma shumë shoqëria. Du më thonë, duhet me janisë na më shqetsu ma shumë. Ligji për qasin dokumente publike që e përmendi Betimi, edhe mu shpesherëm sfidan. Du më thonë, qa që pak unë e endes kam dëgju, sincerisht, as për gjyqësorit, për organeve, nëse është sankcionu dikush për munges të respektimit, sepse është shumë e qartë. Na mundu me përdorë, si media jo, si shoqëri civile, si individ, dhe rikuet e kena të drejtën tonë me përdorë, dhe me thonë qasin në këto dokumenta. Sepse këqa shumë kemi folë, kena debatu, kena monitoru, mirë po është edhe një problem, na i pribojmë të ligje, mirë po na po kemë problem me mekanizma, sepse mekanizmat nuk i përsilë veç politika, pra i përsilë kej shoqëria. Edhe thjesht edhe nuk janë të njoftum, ka zyrtar fatkeqësisht që nuk e din as rolin e vetë, edhe pse me ligj është i caktum, e ka detyrë me pas një zyrtar se cilin institucion, prej momenti, prej viti 2010, kur u bo ligje për qasin dokumente publike, ka institucione, mos flasë dhe i nivelin e kryetarëve të komunëve që nuk e din që duhet me pas, dhe me thonë këta, sepse informacioni mungon, dhe me thonë, kena një munges, një qasi ose një bashkëpunim në nivelit lokal me qëndror, sepse zakonisht ligjet normalisht që duhet më përcivit për nivelit qëndror, po këtu është një ngecje. Të presidentit,
siç janë të kodifikuar ose të radhitur ose të cënë institucion bazë ligjit shumë i kërku, ma jap listën e vendeve ku ka qenë presidenti dhe të në 6 muajt e fundit ose edhe këta jam mundësën ligjë, atëherë më ndoj që duhet me po për te ligjit për qasin dokumente publik në institucionet e linjës, e pastaj edhe për tjerë, që pësaj që shpenzimet publik, shpenzimet e financiare, kufi edhe kalon në fyrje mbase për tjetërin, si do që tjetë.